Para se të ndiqni një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit! Ilir Shaqiri është një nga personazhet e preferuar të publikut shqiptar, e kjo më shumë pas spektaklit më të madh në Shqipëri kohëve të fundit. Me energjinë e tij pozitive dhe emocionin që dhuroi, balerini edhe fitoi spektaklin me çmimin për 100.000 eurosh. Gjatë këtij spektakli publiku u njoftua edhe me vajzën e tij të vetme, Emilin. Së fundmi, artisti ka publikuar një video ku ka incizuar Emilin, e cila shihet duke ngrënë fasule, ku si duket po e provon për herë të parë këtë ushqim tradicional, derisa Iliri e pyet se si është, reagimi i saj ishte shumë i mirë. Thank you.